Këta të pëdykës shumë e dojnë ashim thoqin, tranohen mastina. Rasisht, porzë të thashajt veç të këshyri qka ka bënë atje live në gjykatën e Hagës, kur pesho A2, këshyrën edhe nalt me prova se s'parajnë, ishin konë të këshyrë 9 veta. Radio Televizioni 21 ishin konë të këshyrë 28 veta. ATV 23 veta. Thash që kjo është dashni prej me. Kur vje puna me dalë në fotografi me bo video për veti me qitë në Facebook, se unë jam patriot, adin, na për shije, na për borë, na për lëqë ngojnë, ha boce. A kështu nuk janë një kujt, a denohet ashimi, as denohet ashimi. E dyta, që kam ka bo për shtypje që këtat për dykës nuk e dojnë ashimin më këthuj në Kosovë, rasti fundit ka i Atina Nipet ashim thoqet, kandidat për Asamblenë Prishtinë. 25.000 vota i kanë pas për dykëa, e s'kan mujt me bon 500 vota Nipet ashim thoqet. A kon qëllim, si pas juve, shka menani? Se 25.000 vota me pas një partije, mos me mujt me nëzirë kandidat Nipet në ashimit, kjo bëhet veç kur nuk e dënë dikan, se me pas desht e këshin bëns pa kur far problemi. Po qaç hipokrita janë, edhe qaç patriota falcë, që shiten na për Facebook, na për kësi komente, kur t'javë qëtë zezat kështu, direkt me fakte, që atëherë njerës të kuptojnë se për me janë falcë. Se për me dalin e shajnë në për komente, në për asi, mos përfitojnë e sen, mos përfitojnë e lajka në sen. Se këtë me fakte po del e kundërta. Tash, mi thonë diku që 28 veta të këshyrë live, ashim thoqin, është të pa kuptim, unë për muj me kuptu, adin, qysh ka mundësi për shamon. Edhe është dita fundit, se nuk është fillimi ose kamidisi, e kuptojnë, ama sot është ditë vendimtare, edhe 28 veta të këshyrë televizionin në gjykatën. A nuk është hipokrizi kjo, më që me rajtë në për Facebooka, hajde ashim, hajde, e ka e tojnë, re, sa ma shumë se s'pë në vynë sen. O nëse, që se janë që ka me vontash, nuk muna me ndryshuna. I pash fjalimet e 4 komandantave të QK-s në Hagë, i përgëzoj për qëndrimin e fjalimin e fundit që e patën ato, qëndrim taman dinitoz që është dot me kam për ish udhëhes të QK-s. Mboni pak ma shumë për shtypje fjalimi i Recep Selimit, nuk e di pse mu ledh me atë imazhin që e ka pasmajt një fjalim në parlamentin e Kosovës, ku ju bërtit këthej ke mos e votoni se kena me aposherin edhe keni me ra o pishman. Po edhe sot, pa ju drije zoni heq, i qëndrimi i tina, më do kësesh maj fort se i krejt aty në tjerve. Adin, taman me një fjalim që shdojt me majtë, që shdojt me konë krenar me aton që e ka bon, edhe në fund ta që prap e bajnë, në qëse është nevoja e bajnë prap, edhe 1 herë, edhe 2 herë, edhe 100 herë, tha ka me bot njëjtën punë, e kjo pak, unë la për shtypje ma shumë, fjalimi Recep Selimit, jo që ata tjerë të kenë keq, dishka, po i këtina nuk e di qka mu lidhë ke ma shumë, unë vike në zonë e farë, ajo biseda që e pat bon në parlamentin e Kosovës, para se me votu, aja piskama që ju piskat ke këtyne që dëshin me votu, e theke mos e votoni, e kërë nisha Recepin, ma lidhë keme që ato në viken vesh edhe fjalimi i ti në atë ku, kërë ju ka thonë mos e votoni se kena me posherin, edhe dul që ashtu, që shka thonë, dul, mos e votoni se kena me posherin, po shpresoj që kanë me dalë pa fajshëm, se të pa fajshëm janë, e di shumë mirë që janë pa fajshëm,
se nuk ka pas në kohën e luftës që ashtu qysh po pretendojnë, sidomos tatë prokurories, sa Rana, sa Dallavera, sa Sene, edhe besoj që shpejti kanë më liru të katërtit, i presëm. Edhe na i presëm çka do të ndodhë. Ju përshëndes e kaloni mirë. Glauku i kish palu keq këto për vacicat e televizioneve tona, e opozitën e krejt. Dijet o burë, dikush lin patriot. Kollaj më bon patriot falc, si AliExpressi 25 cent. Ama patrioti lin si Glauku. Qëndrimet e njejta, 20 vjet. Nuk e ka ndryshu as 1 milimetër. Halal i koft. Ani këta gazetarë të për vacicat tona, të mënu, këshë me qitë në kurth, mës po gabon e sen, mës po full e sen, anena, knena, ishti ka palu krejt me ranë, bape, krejt do mështimës do me miqu. Mikale krejt, ky ishë edhe me rëzikshëm se Albini, ky edhe me rëzikshëm se Albini, po do më mdoll. Halal kov, glauk bresë mi ke palu krejt për vacicat. S'kan më shka me full, tash, veç mujnë me hangër sa dojnë, ama me full dishka me fakte jo. Për bes nuk për mujnë mi kuptu që ta njerë që kanë votu gjykatën speciale, edhe i pash në protest në ranin e parë. Presidentja, Vjosa Osmani, në ranin e parë ato, në protest kundra gjykatës speciale, a presidentja vete ka votu, edhe ka bon propagandë për me votu. I shef këta tjertë për dëkëse, do të lëdëkëse, do 82 vete kanë votu. Nuk e di qysh mujnë me dollë ato në ranin e parë, kishë sot janë patriot, e pe kundërshtoj gjykatën. Kur e dim krejt bre, dim që e kanë votu. Edhe nuk dolin bilit pakten me kërku falje me thonë, kena bo gabim edhe hajt. Amo jo, as faljes nuk kërkojnë, amo prap, në vendin e parë janë. Unë s'po mëj me kuptu që ta njerës. Valla jo, nashta ju tjerë nuk e divesh, unë për veti s'po mëj. Ja. Urime dita e pavarësisë gjithë shqiptarëve kujdo që janë. Po urimi maj madhe shkon familjes Jashari, se për mu gjithë shka që sot e gëzona është fillimi i lirijës tonë është familja Jashari. Liria ka emën për mu është familja Jashari. Sukur mos tishte qëndresa e kësaj familje, sukur mos tishte fillimi luftës nga kjo familje, historia jonë sot ndoshta do t'ishte ndryshe. Po gjithqysh ju uroj çdo shqiptarit sot ditën e pavarësisë, të lirisë e çdo të mirë në jetë që duhet me pa. PDK-ja pas ka kërku që me 17 protesta me kon edhe kundër qeverisë. Gruda nën kryetara, sekretara, çka është as vetë nuk e din, asaj asën se di çka është ai, po kush është, po di që ka në gruda, kishtë thonë që në protestën e 17 shkurtit, më të bu edhe me protestu kundra qeverisë. Tash kjo që din me mashtru njerëz edhe në ditën e pavarësisë. Edhe ta qesin ato, liria ka emën drejtësi jo politikë. Po qëfar drejtësie, po kjo veç politikë konkret, këtë rana e në këtë mashtrime. Po pse për mashtroni gjinën të menu me bon në 70-15 vetë me këthy prej PDK-s, se ju as nuk i keni golin të Hashim Thaqit, as Kadri Veselit, as Jakupit, as Tatina, ju e keni golin veç për veti me bon në like, me bon me shtu në follow në kun, edhe në vot me mujt me vjedh. Po do të më dobre këto sene, del mërë protesto kundra qeverisë, kërkush nuk ndollë, ama mos e raj popullin. Mos e raj popullin me thonë, po dollëm
në protest për drejtësi të Hagës, kënena, i nga shqentet, jo do të me ardhë jo për kundra qeverijes e kundra Albin Kurtit. Qërë far njerëz. Ja. Tani po thoni, pse nuk po në votën popullë, për rëncat si votën e bërë. Së mundet popullë me të votu një rëncë. Del njëri haptas, del e posh, veç sa posh që tash, hajde në protest me protestu kundra Albinit. Hajde të protestu kundra Hagës, a kundra Albinit. Nese kundra Hagës që s'mundi me protestu, se jo e keni votu Hagën, për që ata e thërë një protestën kundra Albinit. Po nese, popullë është mushman, nuk janë të fore. Këqyrë krenar shalën që shi përshtërson këtu pëvaqicat e kanal dhejshit, veç këqyrë. Eo halal krenar, po shumë poshti ke qitë me që gjesta. Veç këqyrë një 30 sekunda. I forta, a ma shumë i fort, këj krenari, shumë poshti ka qitë me që gjest. A ma e ka që mund të krejt. Nuk e di qysh kanë ftyrë këta tash me dalë ato, e me folë, shumë i ka poshtru. Ja, me që gjest, me ka sakatu. Jo s'kësha dalë kur mund televizion me folë para këtina. Shumë poshtërsi, a dini ka qitë, i ka ullë shumë poshtë, pe voçkat, shumë. Nese për përshëndes, krenartë përshëndes një 3.000 herë. Edhe sa herë shkosh në emision që ashtu banja, me vaqica, që ti poshtë, se e lypin. Avdollah hote paska krasit rushin, që fa rushi bojnë ta. E Avdollah po zanatja ki për që të pundur. Valla për me të raj, se punturje, qekqër, e pas ka qitë bren vi, shtu të rap-tap. Ja, për speca, për patligjona, për rëshë, për kësisane, e keni venin e parë, numër nesh, s'kap, s'mundet me avkalu. Ama për krytar, lëdëkës, largje pak, po, nashta fitan e herës djetë.